në momentet ma kritike edhe me dëmat dhimshme që edhe pacë pa jazit me qështu në letadin mu ma kanë vra shokun e bankës vetëm se ka qenë hoq shokun e bankës sërbët ma kanë vra vetëm se ka qenë hoq Abdul, Behar Abdul Mejitin i cili ka pasur hiq më shumë se 15 vite vetëm 15 vite jeti ka pas dhe thuhet se gjatë vrasjes e ka thirë zoni dhe nuk është dërzua dhe ka dashur tokën e vetë dhe e ka lutur Zotin që kjo tokë të jetë tokë e çliruar gjithmonë dhe të flitet dhe të palet e të lutet për adheun e tyre. Dhe neve jemi pjesë e këtij institucioni dhe do të vazhdojmë me dashur adheun ton, do të vazhdojmë me dashur tokën ton dhe do të lartësojmë fjalën e Allahut xhaleshanu deri ditën e gjykimit. Po. Kthehemi tek pasapoja. Guxhepat bë pyetje. Do falendit për korrektesën, bu dok bashu zdesha. Jo kuptime se këtë fjallë që kur të ashoj për luftëtarët, për veteranët, për dëshmorët, këtë rregull. Po të qysh të kërën ato oda tradicionale kërë japët me vlot veç hoxha dhe të tjerë nuk u zojnë me full. Ja e faqtirë. Po besoj që ne jemi orë, kemi në farë debati dhe mi përshfaq, absolutisht. Mi shpërfaq mendime tona, po, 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 kemi drejt. Po më nga shqiptarit kemi mund. Tona, po kupton, nëse... Banë edhe me ndërhyjnë një tjetër, së është të lash. Unë ndërhyjnë nëse e bëj me mirë kuptim të enesit. Për ndryshe, nuk ndërhyjnë brutalisht, pa lidhe. Së është natyrën teme, du me lo me A guxhem ta bëni pyetje? Kritika këtë më thon jo ndaj Enesit, hoqët, po kë ndaj tij. A guxhem tash nuk ta bëni pyetje, se ti vesh po na kritikon sonte. Po, jo s'po kritikoj sonte, pse? Po thon, po je, po thon njerëz për shembull këta që kanë krijuar lëvizjen për shembull të juën, domethënë për praktikën e fesë muslimane në mënyrë demokratike apo në mënyrë vullnetore, a mund të jenë më shumë shqiptar se sa familja Jashari? Sesa. Shikoj, vetë pak. A ku jemi ta po pyetim pak? Sa ku po pyetën alo? Pyetjen më lë për gjys. Ja, po të. Jo, pyetim më lë për gjys. Po sa ku po alo? Ne si foli për të gjitha kontributet merita ato. Po çfarë po të bëjmë? Unë disa shok dëshmor. Po edhe po ta çfarë të dal? Unë një të kalume. Po okay, po bëjmë me dol çfarë të bur. Unë s'po më lë me po pyetim. Ta bëj pyetën tani dil ku dush. Unë jam moderator. Mos u kuq. Ja, s'po kuq. Ja, çit, ja, çit, vish s'po më lë me po pyetim. Po, a mund t'jene ju ma shqiptor se Ademi Jashore dhe se Shaban Jashore cilët jenë sulmu në vitin 91 sulmi por kanë dhullë ata janë konë qumë së fërë nëse s'ka baj edhe në konë të një Ramazan a mund i më konë ju ma shqiptor se ata? A më falë ti po më duket nuk jetëm një se dhe pse kemi folën edhe privatisht që une absolutisht gjallë nuk kam kundër islamit e kuptën ti? Po pyetja është te e të rëndë nuk kemi nevojnë me përfolë familjen është një familje legendare që në 500 vjetë e 1000 vjetë në botë nuk linë me konë si ata. Absolutisht. Edhe me në botë i musi paralele kësi krasë një mikësi pyetje është te jetë në mbrezë, te jetë provokative. Të lutëm. E qëfar pyetje më të bërë? Përmenë familje e shori, na du të muqëm konkret. A në dhe që qëmë? A kuptan, po qëmë për... qëmë se pa. Kështu që mësë me në bëksi paralele. E qëfar paralele me bërë? Ja, kjo pyetje në mbrezë. A të ervish më të lonë ty me folën pa po pyetje heq. Dhe më thonë unë edhe këti tash këmë po pyetje pse Pse për shëfqet, që nëse dhe ja bëj këti pyjtjen provokativja, për da? Jo, se një herë, dhe se dhe bëm lëm me full mirë, nëse dhe atëherë bëm monolog, edhe njësë veç me njësë edhe edhe urë në dihën, ja, për t'i ke urë me tendenës, zëmën me të, oke, që për lëm me full. Jo, më s'kam tendenës, se njëri ma pasur, mu më dhejsh dashuria, jo rejtja. A më s'ka pyjtjet keqe? Njërë që kanë rejtje dhe dashuri, kur për para një nuk kam me shku, shëqëria s'ka mjo pahojrin. Ata njerëz batli që i prind edhe i u dhejshu rejti edhe Ska fjo Edhe i nati gjelëzija Po nuk i kam vish për ty une Unë i kam këgja të harë parimesh Unë dua Nga që dua e luftoj të keqit Një kërë luftoj të keqit Po më duhet tash me vetë cenzuru vetë Nësë me përdoj fjallë luftoj Se Skolive, e kapën për bishë Jo se ku të shenë që ku për përdoj luftoj që i kam kop shpatët Luftohen mbi pikpamjet, luftohen me yeah, bimet, luftohen me det, yes, luftohen me rusi, luftohen me Covid-i. A më kemë pyetje provokative edhe për Huxhën sonte? Po jo, jo. Sonte s'ko mi e rujt asë njonin, basa boj. Po provokative, çdo pyetje është e lishme, u zdi pse provokative. Ta absolut, po ti thonë në mbrev. Po ti thonë kërë punë në prezentimin, a po kumëta? Më falë, kërkoj folje, është për ty e minutorëzat, qka dishte me thonë se ki shuk dëshmurë edhe të edhe ke qenë pjesë po, jo, e ilegales? Po, jo, asë njerë se këm preferuar Këtë që shumë jam indikuam nga një shkrimtari malë botënor, Ligisi që është Dostojevski, që nuk e preferan kur me folë në vetën e parë. E na e kena të me, që do që të folë me shumë iza. Kështu, edhe e kam pak kështu. Po me që është bolë gjithë kjo turbulencë, edhe me që prifti sërbë kë kanë zonë prej AKI-së që na ka financuar. Falim dhe që ma o këtë informacion, se këmë ditë. Po, po. Edhe unë jam qaj që jem pagu për ati prifti që ndonë. Realisht, këtë rasë dosh me marë ligjë dhe drejtësia që urgent me e kullumtu kush është taj portal që shpoj shpith